Përshëndetje shikues të emisionit Kontrast, jemi në një tjetër mbrëmje së bashku, pikërisht me një tjetër puntat, jemi sot në klinikën e psikiatrisë këtu në Shkup, janë afër meje për të folur për një temë tepër interesante dhe delikate, si që është psikiatria dhe sfidat e saj, pranë meje është psikiatri, doktori i nderuar, zotri Kadri Agjiamza. Përshëndetje, faleminderit që përmuat, tishit pjesë e emisionit tonë, pjesë e këtij emisioni që çdo javë shkon në televizionin ERA dhe që së bashku të elaborojmë disa pika të kësaj teme që besoj do jetë interesante edhe për gjithë ata që kujtojnë si po na ndjekin këto momente. Po sfida e parë do të kisha thënë se është vetë natyra e psikiatrisë. Dualiteti i psikiatrisë ku duhet të ndahet trupi në trup dhe shpirt. Mundem të them se shumica prej mjekëve është e frymzuar nga, nëse mundem kushtimisht ashtu të quaj, nga një psikiatri, nga një mjekësi, më falni, që është materialiste. Respektivisht që e sheh trupin si një grup të organeve, të cilët funksionojnë të dakorduar bashkë, mirë po kur vjen deri te shregullimi i ndonjë organit, vjen deri te sëmundja. E vërteta nuk është aq e thjeshtë, sepse organizmi, trupi i njeriut nuk është vetëm i përbërë nga organet, por ka edhe diçka që kushtimisht mundemi të quajmë psikë, shpirt, apo si doni. Respektivisht me pjesën psiqike të jetës tonë. Në këtë ndarje, mendoj se psikiatria është e lanun pak pasdore dhe normal, automatikisht me këthe është e lanë pasdore edhe jeta psiqike e njeriut. Personalisht, këtu më duhet të jem i sakt, se personalisht mendoj se kjo është gabim, sepse e dim se shumë smundje fizike që paraqiten të njeriu, në fakt e kanë rrjedhën nga çrregullimet psiqike, respektivisht nga stresit e ndryshme, nga shtypjet e ndryshme të mbrendshme, me të cilët njeriu nuk mundet të ballafaqohet në mënyrë korrekte dhe pastaj këto strese fillojnë të shprehen në pjesën organike të organit të njeriu si smundje trupore. Doktor, nga ndryshon një psikolog nga një psikiatër? Cilin duhet të takoj më parë ne? Po, mundem të them se dallimi kryesor është se psikologu merret me psikën normale, kushtimisht të themi ashtu, ndërsa psikiatri intervenon në ato raste kur më psika është e çrregulluar dhe në këtë mënyrë duhet të mjekohet. Sipas kësaj që e tham, do të ishte më normale që njerëzit që kanë probleme psiqike ose që ndjejnë ndonjë trysni në vete, ndonjë stres, së pari të shifen me psikologun, të bëjnë një vlerësim, e pastaj nëse ka nevoj të kyçet edhe psikiatri. Në praktik, fatkeqësisht, kjo nuk është kështu. Mund të themi që është akoma një tabu shkurët e një psikolog? Absolutisht, absolutisht. Ose po, një psikiatër? Te ardhja në psikiatri, në klinikën tonë, këtu ende, fatkeqësisht, do në të thotë se njeri ju është budal, të jem ashtu pak i vrashtë. Por unë para disa ditëve me disa kolegë të juaj e bëna një paralele kësisoj, them kur njeriu i thehet këmba, e them këmbën, a i shkon të kirurgu, të ortopedi, dhe atje i bëhen të një intervenim që ti kalon dhimbja e këmbës. Ndërsa, nëse e them shpirtin, a i vjen të psikiatri. Edhe bërë atë pyetjen që e bëhe dhe pacienteve të mi, val, a dhem më pak shpirti i thyer se këmba? Unë jam i bindur se shpirti dhe më tepër, dhe nga ana tjetër, val, a unë jam mjek i klasit të dytë, mbasi që jam psikiatër, apo jam mjek i njëjtë me atë ortopedin, kirurgun, apo do një mjek tjetër, të cilit i drejtohemi për dhimbje fizike, dhe themi, të ndonjë organit. Mirë po, janë gjëra që janë shtresuar me vite, me decenje, ashtu që është rënd që të ndrohen për një kohë të shkurt. Kur duhet një person që të shkoj të një psikiatër, cila duhet jetë ajo? A ka një nivel të caktuar apo ka një, si ta themi, po, e një kuptoj, emërtim? E kuptoj pyetjen e juaj, po ajo është njësoj, si ta thoni pyetjen, kur duhet të shkon të mjeku? Ato janë dallime individuale. Shkurtimisht, njeriu që i dhem dhëmbi, dikush
mundet më gjata për balon atë dhimbje, dhe nuk shkon të dentisti me njëherë të nesërme nëse ka filluar dhëmbi, por shkon pasi që të themi të hënjet dhëmbi edhe ftyra edhe ashtu, por kur shef se nuk ka ku të shkon. Dikush tjetër, më pak mundet ta përballon atë dhimbje dhe më njëherë i drejtohet dentistit që t'ja ndrejtë dhëmbin, që t'ja ndalë dhimbjen. E njëjta vlen edhe për psikiatrat, respektivisht për dhimbjen shpirtërore. Dikush mundet ta përballon më tepër dhimbjen dhe ndoshta edhe të ballafaqohet me probleme shpirtërore dhe vet nga ndonjëherë ti kryen, ti kaloje. Ndërsa, dikush tjetër është me strukturë psiqike më gracile, më të ndihshme, dhe më shpejti duket ndihma e psikiatrit. Përfundimisht, çdo kush do duhet vetë ta vlerëson se kur i nevojitet ndihma e psikiatrit, ashtu që vlerëson se kur i duhet ndihma e çfarë do profili tjetër mjekësor. Po në qoftë se ka një shtys familjare që ta çoj deri tek një psikiatër, është mirë kjo apo duhet thjesht personi që ka një stres, që ka një lloj... Më duhet të them nga praktika se rallë herë vinë vetë personet që kanë problem. Në gjithdo herë vinë pacienti me i shoqëruar medikent. Por etika mjekësore e thotë se pacienti dhe mjeku duhet të flasin në vizavi njëri me tjetrin në katër sy, pra personalisht të hapen problemet. Me pak fjalë ju, kërë ju vjen një pacient i shëgjeruar me dikat të personin që e shëgjeron, e lini jashtë. Po, e lusë të nalen një kohë të caktuar që të jemi vetë me pacientin, por nëse pacienti insiston, kemi asiloj raste, pacienti insiston të jeti shëgjeruar, të mos mbetet vetë, atëherë ne respektojmë dëshirën e pacientit dhe jemi së bashku me shëgjeruesin dhe me pacientin bashkë edhe mjeku. A është psikoterapia një formë alternativa efikase për një psikiatër që të vinë në ndihmë të pacientit? Dhe si praktikohet ajo? Alternativ, ne ndryshe e kuptojmë fjalën mjekësi apo metodë alternative në mjekësi, ajo do të thotë mjekësi popullore, zakonisht. Ose alternative mund të jetë edhe... Ndihmëse. Ndihmëse, e ndërthurur me popullore. Ashtu, pra të neve psikoterapia nuk është alternativë, por të ne psikoterapia është një drejtim i cili shfrytëzohet në punën tonë të përditshme. Fatkeqësisht, psikoterapia kërkon pak më tepër kohë, pak kërkon më tepër mund nga mjeku dhe pak më tepër mjete se farmakoterapia, terapia me barra, por kryesisht në punën tonë këto dy drejtime, pra farmakoterapia, puna me barra, mjekimi me barra, dhe psikoterapia, mjekimi me ajde të them kështu më thjesht me bised, apo me fjal, këto dy drejtime, ose këto dy metoda të mjekimit, shkojnë barabar, dorë për dore, dhe janë të barabar të dhene. Nuk janë alternative, por përdoren si një front i unifikuar. A ka ndryshimet në trajtimin e shëndetit mendore në zonën e Balkanit, krahasuar me atët e Europës dhe të Amerikës? Po, pa tjetër. Pa tjetër, kemi ndryshim në mjekimin të përgjithshëm. Desha të them, në përgjithsi mjekësia ndryshon, kemi ndryshime, kemi dallime. Por, të neve plus, mendoj në Balkan, shtohet ajo që e quajmë stigma. Stigma është një frigë, një turp nga të shkuarit e psikiatri, që përmendëm pak më parë, por ajo stigë mundemi të themi është shumë ma pak e shprehur në përëndim, në Evropë dhe në Amerikë, ndërsa të neve ende janë ato, të themi, pak mendimet, lloji mendimit i cili e dënon në një dorë, ose, si do të kishte thënë populli, e leqit njeriun i cili e viziton psikiatrin, sepse me atë është diçka në rregull dhe nuk mund të mjekohet. Nëse dikush pranon se është psiqikisht i sëmur, ajo do në të thotë se lëngon nga një smundje e cila nuk mundet të mjekohet dhe e cila smundje e bën njeriun të rrezikshëm për vetë vetën dhe për të tjerët, që as pak nuk është e vërtet. A ka një kulturë më ndryshët me pak fjalë në vëndet Amerikës e ato europianet e shkuarit psikologut? Po shifni... A duhet injektuar kjo edhe nga vetë shteti, flasim, të ketë një psikolog në përshkolla,
Pa tjetër. Të ketë një psikolog në përvënde pune, në pra administratat në ryshë. Ligi obligon shkollën që të ketë psikolog apo pedagog. Dhe shumica e shkollave tona filore dhe të mesme... Kanë. Në qërë se kanë, a i frekonton të kush këta psikologë? Fatkesisht jo atë sa duhet, fatkesisht roli i psikologut dhe pedagogut, ashtu nëse me lejoni të banalizoj, është bërë që të analizon suksesin e shkollës, pse disa fëmijë janë problematikë edhe ashtu me radhë, pra simbas mendimit tim nuk frekuentohen mjaft dhe nuk shfrytëzohen potencialet e këtyre psikologëve që janë në përshkolla. Përndryshe, ato do të ishin barierë shumë e mirë, bariera e parë, e cila do të mirështe me problemet e shëndetit mendor qysh në shkollë, të themi, në një vend ku mblidhen shumë nxënës, shumë njerëz të ri që kanë probleme të shumta. Dhe pastaj, nëse do të ishte bërë ajo triazhi, ndarja e parë e nxënësve, atëherë nëse ka nevojë, do të ishin dërguar ata nxënës në nivelet më të larta të mjekimit, nëse ka nevojë. Që po ndërpres, po lind pyetja në këtë moment mbase po na shohin shumë njerëz dhe lind pyetja, okay, pas ka psikolog në përshkolla, po a ja vlen ta çojmë fëmin tim te ky psikolog, mbase ky psikolog nuk është ai i duri, mbase ky psikolog është futur në punë me anë të ndërhyrjes së dikujt. A, dhe një pyetje tjetër. A thua janë adekuat këta psikologë që janë në përshkolla? Unë mendoj se po. Kryesisht, shumica prej këtyre psikologëve janë specializuar, mendoj me, të themi, në mënyrë formale apo jo formale, janë të specializuar për punë me fëmijë. Që do në të thotë, dituria e tyre për jetën normale, shkollore të një fëmiu të shumë ma e madhe se një psikiatri i cili tek tuk ad hoc vjen në kontakt me një fëmi shkollor. Ashtu që mendoj që vlen të shkohet, por do të kisha shtuar që duhet të shkojmë një hap për para. A e du në të thot të mos shkojmë vetëm kur ka problem fëmiu, por testimet psikologjike duhet bërë në përshkolla në mënyrë të regullt. Do të kisha thanë në mënyrë në mes dy viteve shkollore, ose ndoshta edhe në fillim, në fund të shkollimit, edhe ashtu me radhë, ashtu që në fund fëmiu në portofolion e ti, në dosjen e ti, të mos i ketë vetëm notat të cilat i ka, por eventualisht të ketë edhe një profil psikologjik, i cilë është i përpunuar pas një kohë të gjatë të hulumtimit të psikologut ndaj fëmiut, dhe kur të shkon, për shembull, prej shkollës fillore në shkollë të mesme, te psikologu i shkollës së mesme, ai të pranon edhe profilin psikologjik të atij fëmijut, e jo vetëm profilin të suksesit. Do të kisha të përkujtuar ju dhe të gjithë shikuesit tanë, se kur flasim për procesin shkollor, ne themi procesit edukativo-arsimor, nuk themi arsimor dhe edukativ, që do në të thotë se arsimi ose dituria vjen në rend të dytë. Në rendin e parë është edukimi, respektivisht tipare tjera psikologjike që duhet të zhvillojmë të fëmiu, e jo vetëm mësimi dhe vetëm mësimi. Mësimi është i rëndësishëm, mirë po, vjen, si thash, paralelisht, dorë për dore, edhe me zhvillimin total të një personi. E ky zhvillim, ky modelim, të themi, i personalitetit, bëhet në shkollë në një periudhë shumë të ndihshme dhe atëherë është më i suksesshëm. Sa rol luan gjenetika në çrregullimet mendore? Dhe krahasuar me mjedisin e jashtëm, eksperiencat jetësore si themi traumat, abuzimet, shoqëria, a ka një lidhje midis tyre? Po, si jo. Në përgjithësi, shpjegimi i të gjitha sëmundjeve që i kemi të sferës së mundjeve mendore, spjegohen si pas modelit biopsikosocial. Çka do të thotë kjo? Shkurtimisht, së mundjet paraqiten të njeriu për shkak të faktoreve biologjik, në këtë rast flasim për genetikën dhe për tiparit që ne i marim nga prinderi ton, psikologjik, që do të thotë tiparit që i zhvillojmë si njësi unike, të themi, si organizëm unik në rrethin ton, dhe në fund
si një qenje sociologjike, sociale, që do të thotë se edhe rrethi me ndikimin e tij ndikon në formimin e një shpirti të njeriut. Gjenetika sot gjithnjë e më tepër kuptohet më mirë se pari si shkencë dhe mundem t'ju them, do të besoj që kjo do të ishte një informat interesante, mundem t'ju them se disa sëmundje është qartë sot se janë të kushtëzuar nga ana gjenetike, që në të sot që përcillen në një familje. Njëra prej tyre, fatkesisht pse është më e rëndë, më mirë është hulumtuar, është shizofrenia. Edhe sot dihet se ndoshta, tashti e them kështu në mënyrë të lirë, më tepër se 60% e rasteve janë të shizofrenisë, janë faktikisht shizofreni gjenetike, e cila përcillet në familje. A mund parandalohen? Falni. Po të ashtim varet prej sëmundjes në sëmundje. Nëse kemi të bëjmë, si këte që e thamë, nëse janë faktorët gjenetik në pytje, atëherë është rëndë, mos të them e pa mundshme, që disa gjëra të parandalohen. Mirë po, fatmirësisht, shumica e sëmundjeve mendore nuk janë rezultat i, themi, i çrregullimeve gjenetike, por janë çrregullime psikologjike dhe sociale, ndikimi i rrethit mbi personin, ashtu që mundemi lirisht të themi se munden të mjekohen dhe munden të parandalohen. Në këtë drejtim, mundem të përmendi edhe narkomanin edhe alkoholizmin, që ende nuk e kemi fituar luftën, mirë po si kalon dita ditës, mendojmë se jemi në një avantazh ndaj smundjes. Smundje dhe? Po shifni, si pas pasojave që i len përdorimi i drogës, në këtë rast nëse flasim për atë dhe përdorimi i alkoholit, ajo është gjithsesi smundje. Pasoja përfundimtare e atyre është vdekja. Pasojat tjera, ndërmjet që paraqiten prej fillimit të përdorimit të alkoholit ose të drogës e deri te vdekja, janë të shumta. Sëmundje të organeve të mbrendshme, në rend të parë të mbalqisë, edhe ashtu me radhë, ashtu me radhë. Prandaj, mundemi të themi, po, këto janë sëmundje, dhe po, ne punojmë në parandalimin dhe mjekimin e këtyre sëmundjeve. Kush është ndryshimi midis një çrregullim mendor dhe një ankthi normal që na kap shpesh në jetën e përditshme? Shpesh ma japin këtë pyetje. Dhe që them të drejtën, unë tash përsëri përkufizohem, unë nuk mundem çdo herë ta jap përgjigjen e saktë. Por do t'ju jap një paralele më të thjeshtë. Të themi çfarë është dallimi në mes një depresioni dhe në mes një, të themi, piklimi, që në paraqitet pas, ajde si, humbje të ndonjë antarit të familjes. Piklimi është normal dhe ridiku. Ajo do në të thotë se njeri unë ndjehet i pikluar, njeri unë nuk është i disponuar për të punuar shumë punë, ose që të merë pjesë në ahengje dhe ashtu me radhë, me njerë pas vdekjes të një personit afërt nga familja. Mirë po me kohë, dal nga dal, këto gjëra zbuten dhe më në fund ai piklim humbet, tretet. Nga ana tjetër, nëse ky piklim vazhdon, edhe më nuk është logjik, dhe më fillon ta përkufizon njeriu në aktivitetet e përditshme, në punë, në shkollë dhe ashtu me radhë, atëherë më flasim për një depresion. Pjesa normale është e kaluar, kemi hyrë në smundje. Fatkesisht, posaçërisht të sëmundjet mendore dhe të këto gjendje, si më thatë si ankthi, është rënd që të vehet një kufi imprekt, dhe ne, psikiatrat, presim. Fillojmë me një, nëse dikush në ankohet, se ndjen një ankth të fort, ose diçka që ka nuk është normale të themi për te, ne i japim disa barra dhe presim. Nëse kemi efekt, tërhiqemi dhe e lëmë që ajo të kalon, a jankth. Por, nëse shofim se ankthi nuk zbutet
me terapi relativisht të lehtë, ather e forcojmë terapin dhe ndërmarrim masa tjera, se shifet se ky ankth nuk është ankth të themi normal, që paraqitet të çdo njeri, por veç ka filluar të kalon në patologji dhe kjo është më punë më serioze. A ekziston gjithmonë një përmisim ose një shërim i kompletuar i çrregullimit mendor? Dhe me anë cilave teknika ju ndërhyni? Kjo është një pyetje shumë e rëndë për neve. A ekziston shërim? Kisha një herë që të regoj një anekdotë e cilë është e vërtet, një koleg, bashkëshorti një kolegës sime, cilë e ishte psikiatre, bashkëshorti i saj ishte internist. Dhe ashtu në një bisedë me kafe, a i tha, po, keni mjekuar ju, psikiatrat e që thuni se mjekoni juve se jeni mjek. Pak u preka dhe nuk mundesha pa reaguar dhe thash mirë, po keni mjekuar ju, internistët. Si, tha, ne i mjekojmë njerëzit. Mirë, thash, a i keni mjekuar për shembull shtypjen e lartë? A i thot, jo, nuk e kemi mjekuar, por e kemi vërë në kontrol. Mirë, thash, po, smundje në sheqerit, diabetin? Jo, thot, nuk e kemi mjekuar, po e kemi vërë në kontrole, po thash, edhe unë kam të smur nga shizofrenia, për shembull, që nuk i kam mjekuar, por i kam vërë në kontrole. Ashtu që edhe një herë do të kisha përsërit, nuk mundem të them po ose jo në mënyrë të prerë. Ne dojmë të mendojmë si mjek, se por i mjekuar njerëzit, po i kemi në kontrole, po gjithsesi. Por cilat janë ato teknika që ju si psikiatër ndërhyni shpesh herë? Por shifni, në vlerësimin e asaj se sa njerëzit janë të mjekuar, të kuruar, si thuni, nga një sëmundje, së pari është evaluimi klinik. Më thjesht për telespektatorët tonë të spjegojmë se ajo është një vëzhgim i mjekut ndaj pacientit, ku ne shofim se a ka zbutje të simptomeve apo jo. Vëzhgim, i thjesht. Kjo them, për shembull, se na vjen njeriu i cili thot, unë shof që rreth me e ka 100 dreqni, dreq, a i shef ka halucinime. Pas një terapie, të themi, në kohë të caktuar, e pyesim thjesht atë njeri, a i shef ende këto gjëra që na i ke thanë në fillim, shumica e atyre thot, jo, unë ma nuk i shof. Dhe në këtë mënyrë, ne mundemi të konkludojmë se a i njeri është në përmirësim e sipër dhe tashtë jo të shofim më tutje se a do t'i nevojiten e ndëbanat apo është i mjekuar. Do t'a kemi nër kontrol. Pra kjo është një egzaminim klinik. Po ashtu kemi në disponim edhe egzaminimin psikologjik. Pra kemi disa gjendje psikike që janë pak më delikate dhe që nuk munden vetëm me egzaminimin klinik të japim notë se a është të vlerësohet, se a është mirë apo keq pacienti, por psikologët tonë klinik, që janë specializuar për këtë punë, i japin të ashtu quajtura teste speciale, psikologjike, të cilat pacienti duhet t'i plotëson, dhe në bazë të atyre testeve, normal, ato janë të standardizuara, janë të njëjta në të gjithë botën, në bazë të këtyre testeve, ne do të kuptojmë se a kemi përkeqësim, a kemi përmirësim, apo gjendja është e njëjtë nga ajo që në ka ardhë pacienti në fillim. Kryesisht këto janë dy metoda kryesore të vlerësimit të gjendjes së pacientit. Pra, edhe njëherë, vëzhgimi klinik dhe testet psikologjike. A i referojnë ju si doktor DSM-s librit të njohur për psikiatri dhe a përdoret në Ballkan ky lloj libri sepse si që di unë, nga informatat e mija është një libër që ka, si temi, vëllime deri në 5 ka arritur dhe më shumë ti përdoret në Amerikë. Po, DSM shkurtic për Diagnostic and Statistic Manual dhe kjo është një sistematizim në fakt i simptomeve dhe sindromeve, ashtu si ne i quajmë, në sëmundjet e ndryshme në rend të parë psikologjike. Ky libër, DSM, shkurticën që e thamë, i ka, jo vëllime, po e ka revizioni, i quajmë ne, respektivisht botime, që janë
paraqitur në kohrat e ndryshme dhe botimi i pest. Deri tek i pestja, ato janë reduktuar shumë, doktor. Cila ka qenë arsyeja? E kam parë të arsyeshme që ato smundje që kanë qenë më para mos i quajnë më smundje, flasin specialistët botror. Po. Po. Pra kemi reduktim. Po nëse më lejoni një herë të mbaroj përsëri për telespektatorët tan të shpjegoj se në Europë më tepër e përdorim International Classification of Disease, klasifikimin ndërkombëtar të sëmundjes që është të sëmundjeve që është dhënë nga organizata botërore ndërkombëtare, ajo është më shpesh te neve në përdorim dhe të ashtu quajtur shifrim të sëmundjeve me shifra, pra vëm një germ dhe numra pas saj, që të shifrojmë, që të tregojmë se kjo është kjo sëmundje. Te neve më tepër është në përdorim kjo, ky lloj i libri, siç e thatë, ky lloj klasifikimit. Ndërsa normal e përdorim edhe DSM-n për disa gjendje ku nuk mundemi t'i klasifikojmë sëmundjet të cilat i hasim. Dallimet në mes këtyre dy librave ka, në mes këtyre dy klasifikimeve, të jem më i sakt, ekzistojnë, mirë po dita ditës ato bëjnë gjithnjë më të ngushta dhe po unifikohen. Sa që i përket asaj që më thatë se reduktohet numri i sëmundjeve, që nga sot, 3-shit dhe të 5-a janë disa sëmundje që janë hequr. Po, dhe pak më parë, ne i përmendëm po. Cilat janë ata që janë hequr, si thatë. Nërën të parë është, ashtu si ne e quem, çrregullimet e ankthit seksual. Epshit seksual, më falni. Epshit seksual, respektivisht homoseksualizmi. Homoseksualizmi edhe... Cili ka qënë, dhe tek, po, ka, tek pra, e treta. Po, botimi i treta e ka qënë, pas taj të ke pesta sëshma. Po nuk është më, sepse tani më nuk konsiderohet se janë këta njerës të sëmur. Homoseksualit, kur them homoseksual, mendoj edhe në homoseksual meshkuj, edhe në, në lesbizmin të femrat, edhe ashtu me radhë, ashtu me radhë, por edhe mos të me idhnohen antarë tjerë të këti populacionit LGBT si e quen sot, pra edhe biseksualet edhe travestitet. Pra, të gjitha këto çrregullime që një kohë kanë qenë në libra tona psikiatrike, që do në të thotë se janë të, kanë qenë të konsideruara si sëmundje, sot më nuk janë, sepse konsiderohet se ajo është një zgjedhje e, si të them, aktivitetit seksual, ose mënyrës e si ata shprehen seksualisht, dhe kjo nuk është sëmundje. Nuk është sëmundje, nuk mund të kërrohet. Nuk ka nevoj të kurohet, nuk mundet dhe nuk ka nevoj të kurohet. Oke, doktor, do kalem me një pyetje tjetër në këto momente, si ndikon të qenërit gjithkohon i angazhuar me pacient në jetën tuaj private, me librat e ndryshëm, seminaret, e kështu me radhë? Po, i tani, do të me idhnojnë kolegët psikiatra, por kishim një profesor ton të vjetër i cili thonte se parafërsisht 2% në vjetë, njeriu i cili punon me të sëmurit edhe ai vet fillon të lëshon, të rallohet. Ashtu që deri në fund të punës tonë, derisa të pensionohemi, varet kush sa vjet ka punuar, nga 2% dhe ju do ta shihni se dikush edhe i kalon edhe 103% arrit. Shaka nanësh, normal që mendoj është kjo është punerant dhe njerëzit që nuk kanë kaluar këtu së paku një natë me të sëmurit, të themi të jenë kujdestar në një spital psikiatrik, nuk e dinë se sa rëndë është kjo. Dhe besoj që pyetja juaj, edhe nëse ndale më unë këtu në shpjegimin tim, do të jetë po mirë si ju mbroheni nga kjo shtypje, nga kjo trysni. Mbrojtje është e rand, ose mos ta them gati se nuk ka. Pse? Do të jem pak më, si thuhet, do të mundohem në mënyrë piktoreske ta spjegoj, pra që të mundesh të mbrohesh nga kjo vërshim i emocioneve. Ne, në fakt, mjekët duhet ta ngrehim një mur rreth vetit, një dig, a thuhet ashtu? Po. Shqip, që të na mbron nga vërshimi e emocioneve që na vjen prej vërshimit e emocioneve ton, se edhe ne jemi njerëz fundit, por edhe nga vërshimi e emocioneve nga pacientët ton. Dhe kjo nuk ka asgjë të keqe përderisa
ajo diga ose ai muri nuk bëhet aq I lartë sa që na te kalon neve dhe ne ma nuk e shofim pacientin. Mjeshtria është që jo të mos e ndërtojmë murin, po të ndërtojmë murin apo digën aq të lartë sa që mundemi ende të shofim pacientët tonë, mundemi ende të ndjejmë problemet e tyre, por të mbrohemi edhe ne vetë që të mos digjemi, si thuhet në psikologji burnout fenomeni, të mos e humbim plotësisht dëshirën për punë. Çfarë duhet të ketë parasysh një student I cili dëshiron të bëhet në të armën një psikiatër? Unë punoj me studentët dhe zdo të me besoni se shumica prej tyre që vinë që nga viti parë, këtu, kanë në lëndë e cila quhet psikologji medicinale, me atë e fillojnë, psikiatria vjen në vitin e 5. Kur vinë në vitin e parë, ashtu është bërem, unë e si I shof punët, mundem të them të 60% prej tyre I pëlqen kjo punë. Deri mbarim të vitit të 5, kur vinë në psikiatri, eventualisht 10% prej tyre ende dojnë të jenë psikiatrë. Kur e kryjmë fakultetin, ajo përqindje është shumë e vogël. Pse do të thuni? Për dy shkaqe kryesore. Shkaku I parë që në televizion, ose në punën e përditshme, në kinema, nuk e di sa janë filmat për kirurgët, për shembull, e sa janë serialet ku glorifikohet psikiatri. Unë mendoj se shumë të tepër glorifikohen dhe lavdrohen dega tjera mjekësore, përveç psikiatrisë. Psikiatria miret në kontekst të rallë edhe ato fatkesisht në kontekst jo bash pozitiv. Ashtu që pak na vinë studentat, mendoj se ende pak janë ata që dojnë të vazhdojnë karrierën e tyre si psikiatra. Çka duhen të kenë parasysh? Thatë në pyetjen. Po profili profesional I psikiatrit mendoj se është shumë specifik. Dhe në thelbin e ati profili duhet të jetë ajo që pak më pare thamë. Të ketë shkathësi, ose ndoshta më mirë është të ketë genetik, ashtu që të ketë nxehtësi të punon, nxehtësi shpirtërore të punon me ata njerëz, por të mos lejon që ajo nxehtësi të shkon shumë lart edhe të digjet ai vetë, mjeku që don të jetë psikiatër. Më besoni se kjo ndoshta kështu kur flitet duket lehtë, por nuk është lehtë. Nuk është lehtë. A ja vlen ti jesh psikiatër në Ballkan? Po e shifni kur ne zgjedhim të punojmë, sidoqoftë si psikiatër, si mjek, si doni, ne nuk e zgjedhim vendin ku do të punojmë. Për ne unë barem ashtu mendoj. Njeriu është njeri. Qoftë në Ballkan, qoftë në Afrikë, qoftë në Skandinavi, qoftë në Amerikë. Ne mjekojmë njeriu. A vlen të jesh? Nuk e di, nuk kam përgjigje. Unë jam ende në Ballkan dhe ende punoj këtu. Do me të një avlem për ju. Dere sa ende punoni. Apo ende jashtë... punoj. Ende po, punoj. kam qenë për jashtë dhe tashti, mës të duket pak si e tepërt, po kam patur shansa për shembull të mbetem në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe si psikiatër, edhe si po, mjek. Ka një ndryshim të madh apo ja? Ka një ndryshim të madh, mirë po, për mua, personalisht, prapë them, për kufizohem këtu, flasë për vete, nuk mundem të flasë për të tjeret, për mua, pacienti është pacient. Këtu, në Amerika, për kur do. Kur kam shansë të ndihmoj njeriut, unë I ndihmoj. Dhe nuk mendoj sa do tjetë roga. Mundë shumë të shifshim edhe në një pamje tjetër, në një pik pamje tjetër, që a mundë të... Mundë. A ja vlen ata student që të mbarojnë për psikiatër? Paj, unë mendoj Jo vetëm që mendoj, po edhe rezultatet na tregojnë se ato janë shumë më të mençur se ne. Ne të tjerët, studentët e mi, sapo që mbarojnë, ka një grup me vërtetë që janë me perspektivë dhe nuk dojnë ta kalojnë jetën këtu. Dojnë ta kalojnë jetën diku në Perëndim, qoftë në Evropën Perëndimore, qoftë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ta plotësojnë jetën e tyre edhe profesionale, por edhe personale, të jenë thjesht të jenë të paguar për punën e tyre, më mirë të jenë të kenë një status tjetër, shoqërore dhe ashtu me radhë. Ndoshta unë kam gabuar se nuk e kam shfrytzuar shansën time kur e kam pas, por
mendoj se edhe ata që mbesin këtu të punojnë, kanë një farë respekti, kanë një farë respekti. Doktor, të falenderoj shumë që ndatë të minutazh me ne, me shikuesit e emisionit tonë, shpresoj të kemi përsëri për ndonjë temë të ndryshme, të flasim. Ju faleminderit, veç mos më keni për smundje, për temë mundet. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju. Faleminderit gjithë që na ndoqën deri në këto momente. Ishim pikërisht me doktorin psikiatrik Kadri Haxhi Amza, folëm për psikiatrinë dhe sfidat e saj në kontrast sot. Na ndoqë deri në këtë orë të vona të natës. Faleminderit shumë. Ne do ndiqemi përsëri pikërisht në anën tjetër në të njëjtin televizion në të verë. Natën e mirë.